Qërësie po e përbalon situatën në spital, orë të gjata besoj, dhe sigurisht pak shqetësime dhe për veten. Po, pa tjetër, normat e emocioneve të mjekve besoj në çdo vend rreth botës, por këtu unë jam të një klinik të qendra ku bëjmë test dhe diagnoza për koronavirus, por për momentin në fakt po fillojmë të bëhemi më shumë optimist për situatën, se besojmë që për momentin të pak të zonat tonë jemi te piku ose sa po e kalojmë pikun, dhe shpresojmë që këto dy javë të reve që po vinë do përmirësohet situata pak. Pra do vi duke bjerë, duke rënë kurba e të infektuarve dhe numrit të viktimave. Shpresojmë realisht që të jetë kështu. Ju keni deklaruar në disa lidhje të tjera që kemi patur së bashku se në fakt nuk janë marrë masat nga ana e qeverisë më një herë. Si është situata tani? Po, pa tjetër, në fakt, disa biznese janë mobilizuar për të ndihmuar edhe qeverinë, edhe spitalet e klinikat, sidomos me krijimin të pajisjeve të ndryshme, kompani e fabrika që prodhojnë zakonisht gjëra të ndryshme që kanë filluar të na ndihmojnë me pajisa, por për momentin unë besoj që qeveria tashi po merr masa tamam që na duhet, sidomos për karantinën e izolimin, protokollin që na duhet. Kemi patur dy javë, domethënë, statistikë dhe informacion për të shikuar efektin e izolimit dhe deri tani jemi shumë të kënaqur, domethënë, me uljen e përqindjeve të infektuarit të ri. Por patjetër që lufta akoma, unë besoj që akoma po fillon lufta, sepse në përgjësi me viruset dhe pandemi të përgjësi, rritja e infektuarit është shumë e shpejtë, por pastaj rënja është shumë ngadalë dhe merr disa muajsh, por duhet patjetër që të vazhdojë protokolli shumë strikt. Unë doa të shikoj një video që na ke sjell Mario nga spitali, ku në një farë mënyre tregon pak ditën tënde aty dhe më pas doa të shtrojmë disa pyetje bashkë. Po, këtu te klinika tonë ku kemi një pacient që ka simptome që ngjajnë me koronavirus, këto janë pajisje që përdorim për të na mbrojtur kundër koronavirusit. Patjetër që secili mjek ka nga një maskë N95 për të na mbrojtur, sepse nuk kemi mjaft nga këto maska, ne çfarë bëjmë? Veshim këto maska nga jashtë për të na mbrojtur kundër spërkatja. Në fakt këto ti maska janë prodhuar nga një kompani, një biznes të rajonit që zakonisht prodhon mjete për studente, shkolla, si stereolapsa dhe lapsa e tjera, po kjo biznes është konvertuar dhe tani ka filluar të prodhojë pajisja për ne këtu teknika, patjetër që kemi edhe dorashka edhe përparse për izolim që e veshim nga jashtë. Ndërsa këtu jemi te një dhomë tipike pacienti, këtu te klinika tonë, edhe kemi krijuar një stacion për të kontrolluar temperaturën për secilin punëtor në mëngjes kur vin këtu te klinika. Kemi një protokoll, dezinfektoj duart, vesh dorashkat, pastroj termometrin dhe kontrolloj temperaturën, dhe nëse ke temperaturë mbi 100 Fahrenheit ose afërsisht 38 Celsius, atëherë nuk mundet të punosh këtu, duhet të shkosh te shtëpia dhe të kontaktosh departamentin e shëndetësisë të spitalit tonë. Pastaj maska më të avancuar janë këto. Kjo është një maskë e thjeshtë në fakt, por të jep më shumë mbrojtje për kokën sepse të mbishet më shumë sipërfaqen e kokës. Ndërsa kjo është një makineri që krijon ajrin dhe ambientin e saj së brenda. Tash e kam ndezur dhe mund të ta dëgjoni ajrin që po qarkullon. Kjo mbështjell kokën me një plastik edhe krijon domethënë një komplet izolim të ambientit tan kur vesh këtë maskë që mos marrësh ajër ose spërkatja të individit të infektuar me koronavirusin. Mario, ka patur mjek të infektuar apo që kanë humbur jetën në Chicago? Po, pa tjetër, kemi patur disa raste. Në fakt, e spitali tonë këtu i rajonit që është afër Chicagos, një orë larg Chicagos, këtu kishëm një mjek që ishte shtruar në gjendje kritikale, por ashtu si duket, po e kalon domethënë situatën në periudhën më të vështirë. Patjetër, ne mendojmë që përqindja e lartë, ndoshta një 15-20% të infektuar të rajoni janë punëtorët të mjekësisë. Në fakt, Italia ka patur një numër shumë të lartë të mjekëve të infektuar, rreth 100 prej tyre kanë humbur jetën. Sa i lartë është ky shqetësim tek ju? Patjetër që është një statistikë që na shqetëson të gjithë ne të gjithë si mjek, infermiere, punëtorë të spitalit, kur filluam studimet, kur filluam rrugën për degën tonë që kemi zgjedhur, e dinim rrezikun, domethënë e dinim çfarë mundet të përballojmë në të ardhmen, patjetër që nuk do kemi frikë, por duhet kemi shumë kujdesi. Frika tonë dhe mrekullia tonë si mjek është më shumë sidomos për familjen, sepse kur vim në shtëpi
duhet kujdesemi jashtëzakonisht. Unë në fakt para sa futem edhe te shtëpia ndroj rrobat për jashtë te balkoni te dera aty kur futem te shtëpia sepse kam merak për ta shpërndar nëse ka diçka për ta shpërndar te familjen. Statistika na tregon që 20 deri 25% të infektuarit kanë simptoma fare dhe kjo është shumë rrezik sepse imagjino tash një mjek nëse ka virusin dhe nuk tregon simptoma shikon 20-25 pacientë në ditë dhe ndoshta më të shpëndarët edhe kështu. Patjetër. Mario, atëherë ti na ke sjell disa sondazhe që ke vendosur në faqen tënde në Facebook, sondazhe që targetojnë komunitetin shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo jo? Kemi disa përfundime, kemi zgjedhur disa prej tyre, pasi pyetjet që ke shtruar janë shumë dhe janë shumë interesante. Për shembull, e para është, a je diagnostikuar ti me koronavirus dhe 3% e 1000 personave që ti ke pyetur të paktën kanë thënë që po. Në fakt qëllimi tim ishte për ta ditur situatën e gjendjen të shqiptarët këtu në Amerikë, të shqiptarëve në Amerikë, sidomos në zonat epidemike, sepse në Amerikë qendrat ku është infeksioni me nivel më të lartë janë qendrat ku ka më shumë shqiptarë, New York, Detroit, Michigan, Chicago e tjera. Kjo statistikë kishëm besoj një 1200 njerëz që përgjigjen kësaj pyetje, edhe 38 nga këta thanë po, 1210 thanë jo. Në fakt, nga këto 38, disa më shkruajtën ca detaje për eksperiencën e tyre dhe të shumë të këtyreve kishen edhe njerëz në familje, 3 a 4 njerëz në familje që ishen të infektuar. Është për mua një nivel alarmshëm, sepse unë nuk kam shumë, dhe më thënë, followers në Instagram, edhe tjetë një numër ka që i lartë, 38 her 3 a 4, imagino 120 njerëz, vetëm nga 16.000 që më ndjekin mua në Instagram, është një nivel alarmshëm për mua. Unë me rakutim është sidomos për imigrantë shqiptarë, se të shumë të nuk kanë mjek, nuk kanë siguracion për shëndetësinë dhe kanë frikë dhe mërak për të shkuar në spital për tretment, sepse kushton 2.000-3.000 dolar vetë për një vizit. E kuptoj, në fakt edhe pyetja tjetër e tregon masivitetin, a një në një që ka kontaktuar koronavirusin, pra që është infektuar dhe gjysma e tyre 51% thonë që po. Kjo tregon edhe njerë se sa masivisht është përhapur, apo jo, doktor? Po, pa tjetër, edhe në fakt, jashtë kësaj, pyetja tjetër ishte, dhe më thënë, a jenë do një që kanë ndruar jetën nga koronavirusi dhe 32% thanë po. Po, e kemi më pas. Pa tjetër që janë nivel që surprizë për mua, pa tjetër, sepse të regonë për nësa është përndarasht dhe unë besoj që të shumëtit nuk përshkojnë edhe të spitalë. Unë besoj që në fakt, vetëm 10% i rasteve i kemi verifikuar me teste, sepse si që diskutuam, besoj edhe herë në s'kemi patur asë mjaft kite për testime, por si thashe që parë që shqiptarët zakonisht nuk shkojnë të mjekët në qëfë se kanë simptoma. Ka marë qindra mesaje vetëm në Instagram e Facebook me pyetje të ndryshme me individ që kanë simptomë që ngjajnë shumë me koronavirus, por s'kanë opcion për të shkuar të spitali nga aspektet ndryshme, ana financa e tjera. Dhe jam munduar patjetër që të ndihmoj me atë mundësin që kam. Në fakt edhe një shifër tjetër është sjell prekupim, shqetësim, a ke humbur punën nga efekti i koronavirusit? 20% e taketuarve, e këtyre 1200 personave, thonë po. Kjo të regonë për një tjetër super vështirësit komunitetit atje. Po, kjo të regonë, do me thënë, shëndetin e ekonomisë për momentin. Mashtu, kjo nuk më bën shumë surprizë, sepse njërzit të komunitetit këtu që kam në Milwaukee dhe afër Chicago's, 20% dhe më dhe në tata që no, është një shifër afërsisht që di unë vetë që kanë vërkuar që kanë humbur punën, por të regonë shëndetin e ekonomisë. Ekonomia, dhe më thënë, është fillimi e rënjes e ekonomisë, sepse është shumë vështirë për bizneset për ta rilindur atë profitin dhe suksesin që kanë patur para 3 muajsh. Është një virus dhe një pandemi që ka prekur çdo aspekt e jetës e ekonomisë, edhe President Trump dhe qeveria po mundohet që të mbajnë në balancë, do më thënë, aksionin, izolimin dhe protokollin. Flitet që do të lehtësoj masat shtrënguese shumë shpejt, Trump, apo jo? Disa shtete, në fakt, kanë filluar planifikimin për ta lehtësuar. Komuniteti mjekësisë pa tjetër që ka një merak të të mërshëm për këtë, sepse imagino tani, duhet të kuptojt një gjem, një popullsi që nuk e ka krijuar imunitetin kundër një virus, akoma është vulnerable për këtë virus. Nuk është gjendja ndryshe sot se ka qenë para 3 muajsh, se imagino në qoftë se të shumëtët s'jemi infektuar edhe se kemi krijuar imunitetin dhe s'kemi vaksin që na jep imunitet, vetëm një individ prap duhet që ta filloj prapa të zjarin e shpërndarjes së infektimit. Në Kinë filloj me një individ, në Shqipëri filloj me dy individ,
edhe shko ku përfunduan. Prandaj është duhet të kemi shumë kujdes si qeveria, si ne, si spitalet për lehtësuar, për të lehtësuar domethënë protokolin e izolimit, sepse derisa të vi dita që të kemi një vaksin të suksesshëm, nuk kemi ndonjë mbrojtje si popullsi. Janë dy rrugë zakonisht kur krijon mbrojtje dhe imunitet një popullsi. Rruga e parë është nëse të gjithë do infektohen, që është jo ideale, sepse shumë jeta do humbe nëse vazhdojmë kështu. Rruga e dytë është të krijojmë imunitetin me një vaksinë, atëherë patjetër që me konfidencë mund të lirojmë protokollin. Pra, të rrim brenda derisa të vi vaksina. Kjo është ideja, të mundohemi të balancojmë aspektin ekonomik me aspektin shëndetësor. Ky është qëllimi i sot i gjithë njerëzve në gjithë botën edhe sigurisht qeverive.